Mirë, do të flasim për vaksinën e gripit. Të trumbetuar në fakt, mjekët janë ata të cilët këshillojnë se duke qenë se bashkëveprona edhe COVID dhe ne jemi në kuadër të një pandemie, sigurisht që kjo vaksinë bëhet e domosdoshme. Është punuar fort për treguar në fakt se cilat janë grupet të cilat duhet të bëjnë vaksinën kundër gripit, ka qenë edhe më parë prezente, por siç duket më e domosdoshme bëhet pikërisht në kushtet aktuale ku ne përgatitemi për valën e dytë dhe për mënyrën se si mund të bashkëveproj së bashku me COVID. Kush përfiton? Cilat janë grup moshat? Ku mund të gjejmë një vaksinë të tillë? Sa kushton ajo? Dhe sa na siguron? Për këtë ne do të jemi me specialistën e programit kombëtar të vaksinimit, pranë IShP zonjën Iria Preza. Përshëndetje. Përshëndetje. Shtë një tetori sot në fakt dhe gjithë po përpiqemi të marrim një lloj informacioni për mënyrën se si do të funksionojë kjo vaksinë. E nisim kështu, cilat janë grupet të cilat përfitojnë? Atëherë, si dhe vitet e më parshme, pra fillojmë me sezonin e vaksinimit ndaj gripit. Grupet e cilat e përfitojnë të vaksin falas janë personeli shëndetësor, i cili është shumë rëndësishëm që të vaksinohet, sepse duke qënë ata të vaksinuar, mbrojnë në mënyrë indirekte pacientët edhe familjarët e tyre. Pastaj vazhdojmë me moshën e tretë, moshën 65 vjeç e sipër, e cila është një moshë shumë delikate. Ma dje sot një tetori ka qenë edhe dita e moshës së tretë, në qëse zgaboj. Pra është një grup gjithmonë që ka qenë vëmëndjen e qeverisë. Gjithashtu, grupet e tjera janë personat me sëmundje shoqëruese. Këtu futen persona që kanë probleme kardiovaskulare, pulmonare, renale, njerëz që kanë tumore, kancer, që kanë kaluar, pra. Gjithashtu personat obez, personat me diabet, duke vazhduar me gratë shtatzana, të cilat është një kategori shumë rëndësishme që duhet vaksinohet ndaj gripit, sepse duke mbrojtur veten, ato japin mbrojtje edhe fëmijës së palindur, pra është një vaksin shumë e sigurt. Vazhdojmë më pas me fëmijët e moshave 2 deri në 5 vjeç, me mësuesët edukatorët edhe policinë, duke qenë se janë një kategori që kanë kontakt të vazhdueshëm me njerëzit. Po, me shifra, se sa përfitojnë edhe për fëmijët, grup moshat, sa është në total numri i atyre që përfitojnë? Për falas, flasë, pastaj do ndalem te kategoria tjetër. Dhe domethënë, si numër, numri i dozave të cilat këtë vit janë ofruar është pra më i madh se sa numri i viteve të tjera, janë bëhet fjalë për 368.000 doza vaksin dhe gripit. Kam pak probleme me linjën, nuk dëgjoj shumë mirë. Do shta do të përpiqemi edhe me ndihmën e regjisë, të janë lidhjet të cilat ne i zhvillojmë rutinë, fakt, kështu që uroj që të paktën të funksionoj. Ndërko, përsa i përket të kategorive të tjera, pra, nëse kemi një shifër do t'ishte me interes, sa persona në total në gjithë vëndin përfitojnë, dhe pyetja tjetër që ka interes është, ne që nuk përfitojmë, kategoria tjetër, që janë pra persona që nuk janë të rrezikuar dhe do ta blejmë në farmaci, ku ta gjejmë një vaksinë të tillë? Atëherë, vaksina ndaj gripit është një vaksinë që rekomandohet çdo vit në periudhën kur gripi qirkullon. Gripet qirkullojnë gjithmonë në periudhën e vjeshtës. Dhe në rekomandim është mund të vaksinohet çdo person që është i shëndetshëm, duke filluar që nga 6 muaj të jetës. Është e rëndësishme që personi që vaksinohet duhet të jetë i shëndetshëm, me kuptimin që s'duhet të ketë temperaturë apo probleme të tjera shëndetësore, si koll, ftofje, në momentin kur vaksinohet. Pra ky është një rekomandim i përgjithshëm. Për persona të tjerë që dëshirojnë të vaksinohen, pra të cilët në këtë vit nuk janë përfshirë në rekomandimet e dhëna deri tani, mund të drejtohen tek privati. Megjithatë, unë nuk mund të flas për privatin sepse unë nuk e përfaqësoj atë. Po, besoj keni një informacion se ku mund ta marrin, pra dhe sa kushton ajo? Besoj, atëherë, unë duke qenë se nuk jam privat, nuk e di çmimin në treg dhe normalisht në farmacitë, të cilat shqyrë i kemi në gjithë Shqipërinë. Por një treg monopol apo në çdo farmaci? Dhe si ka ndodhur vitet e tjera? Çfarë ka ndodhur? Ka ndryshuar diçka në politika, në mënyrën se si do të jetë kjo vaksin?
Jo, nuk ka asnjë ndryshim nga vitet e tjera. Në qoftë, domethënë, unë për këtë vit, me sa kam informacion, po nuk jam privat. Megjithatë, me sa kam informacion, privati nuk e ka siguruar akoma në tregun e tij, pra në farmacitë në për Shqipëri, vaksinën ndaj gripit. Nga eksperjenca e viteve të tjera, mund të them që tregu privat gjithmonë ka pas një sasi të caktuar të cilën e ka ofruar për personat që donin të vaksinoheshin ndaj gripit me vaksinën që ato ofronin. Gjithashtu çmimin, unë nuk e di sepse unë nuk merrem me privatin. E kuptoj. Megjithatë, a do të kishte në logjikën tuaj një politikë tjetër e cila do të ishte edhe më transparente, që gjithë kuptojmë, sepse ne flasim dhe bëjmë thirrje, të paktën mjekët nga intervistat, nga gjithçka, është që vaksinohuni, ne nuk e dimë se si do të reagojë pra gripi i bashkëvepruar me Covid. Nga ana tjetër kemi një lloj mungese, ju thoni që ne nuk e dimë nëse e kanë siguruar diçka private, por kjo është një vështirësi për qytetarët. Atëherë, grip neve kemi pasur dhe në vitet e tjera. Dhe vaksinimi ndaj gripit, ashtu si dhe në procesi i këtij vaksinimi, do kryhet ashtu siç është bërë në vitet e tjera. Dhe në vitet e tjera, qeveria ka bler vaksin, ka ofruar vaksin dhe ka rekomanduar për personat që janë grupet më të rrezikuara. Në ndryshim nga vitet e tjera, ky vit kemi që gjatë periudhës vjeshtës, dimrit, krahas gripit, pra që ai qarkullon sezonal, prandaj dhe quhet që është grip sezonal, sepse është vetëm në disa muaj të vitit, do kemi mbi vendosjen dhe të Covidit, duke qenë se Covidin pra ne po jetojmë, jo vetëm ne, po gjithë bota po jeton me Covidin. Çfarë duhet kemi parasysh dhe çfarë duhet që njerëzit të jenë të ndërgjeshëm dhe të kujdesshëm është që për personat të cilët ofrohet vaksina falas, të konsultohen me mjekun e familjes, sepse atyre, ashtu si në dhe vitet më përpara, i është ofruar prej qendrave shëndetësore. Por duke qenë se këtë vit kemi Covid dhe për të pasur parasysh që duhet kemi masat për të qëndruar pak më larg, që mos bëjmë grumbullim, mos bëjmë rradh, të i kemi përdorimin e maskave, pra të kemi mjetet cilat na mbrojnë disi nga Covidi, atëherë duhet të konsultohen me mjekun e familjes në mënyrë që mjeku t'i referoj kohën kur ato duhet të paraqiten në qendrën shëndetësore. Dhe për këtë, qendrat shëndetësore kanë marrë informacionet përkatëse, kanë protokollet se si duhet veprojnë, në mënyrë që të ofrojnë një vaksinim ndaj gripit sa më të mirë, ashtu siç është bërë dhe në vitet më parë, pra duke pasur parasysh që vaksina është një vaksinë e cila mbron për gripe që qarkullojnë në këtë vit për hemisferën e veriut, pra ku jemi dhe ne që jemi Shqipëri. Gjithashtu, vaksina është e parakualifikuar nga OBSH-ja, i ka të gjitha kriteret për të qenë dhe për të përdorur, ka efektivitet, pra është një vaksin që mbron ndaj viruseve të gripit. Dhe gjithashtu ruhet në kushtet e posaçme, ashtu siç ruhet dhe çdo vaksin tjetër e programit kombëtar të vaksinimit. Pra, me temperaturën 2 plus 2 plus 8, kemi monitorim të saj të temperaturave, pra ka çdo kusht që ka dhe çdo vaksin tjetër dhe është ofruar në vite të tjera. Ndryshimi i këtij viti është që personat duhet pra të respektojnë masat e Covidit. Dhe në këtë mënyrë, qendrat shëndetësore do organizojnë punën, kanë pra ambiente të posaçme që të evitojnë radhët, që mos ketë pritje, ketë pritje të njerëzve. Unë të falenderoj për gjithë informacionin që ke dhënë, dhe sigurisht për këshillat që janë të rëndësishme. Faleminderit juve.